Deklarata e... është kjo shkak lufte. Është kjo reale... Ishte konfuze, shumë konfuze, deklarata e kandidatit. Për arsye sepse ai nuk kuptonte shumë koncepte juridike në lidhje me kufit. Jo vetëm kaq, po ai nuk ka thosë gjithë kufit. Domethënë e nxirrte Shqipërinë sigurisht akoma 1912. Po ishte i paqartë komplet në atë fazë. Ministri është 28 vjeç, un kam 30 vjet shkollë dhe 2 vjet më se ka ministri sipër. Dhe nga ana juridike po të them që ai ngatronte shumë koncepte juridike të cilat mund të sillnin nesër shumë problematika. Un nuk e njoh në brëndësi dhe si shta edhe un nuk e njoh ndonjë punim shkencor, ndonjë libër në këtë fushë, ndonjë doktoratura, ku diun. Dhe un mendoj se nga Kosova le të jetë kush të doj ministri jashtëm. Vlad marrin një person se kemi fare problem, cili ishte brillant, ishte ministri i studuar në Austri, një që nga Rambuyeja historinë në Kosovë. Un jam shumë dakord që ministri i jashtëm le të jetë nga Kosova, ama do të jetë me një profil politik shumë të qartë dhe kur bëhet fjalë për çështjet e territoreve, do të jetë me të vërtet shumë i rezervuar dhe shumë kollaj që ne shqiptarë thidhemi për të lëshuar më njëherë, por jemi ne ata që po shkëmbejmë pjesë të territorit tonë me pjesë të territorit shqiptar. Se në këtë rast edhe nëse do flitet për shkëmbim shqiptarëve, po pra edhe veriu Kosovës me edhe me lugin e Preshevës, shqiptarë janë nëse shkëmbejnë, kështu që do të jemi shumë kujdesshëm.